telegramin në emër të malësorëve të Tropojës, shpreh besnik rrimë i partisë dhe shokut e nder dhe siguron atë se në lundhëheqjen e partisë, populli i këtyre krainave do të jetë gati për të ecur në rrugën e socializmit dhe për mbrojtjen e kufive nga bandat fashiste të Beogradit. Le të lehin imperialistët dhe klysht e tyre, i tillë është populli ynë, të tillë janë bi trima të malësive të veriut. Përfaqësonjësit e malësorëve të Tropojës erdhen të bisedojnë me shokun Enver. Me vëmendje të madhe, ata ndëgjojnë fjalët e udhëheqësit. Patrioti Sulejman Abazi i tha shokut Enver. Zani yt, që unë gjuh sot në këto djeshk, do të ushtoj tan jetën si kushtrim për mbrojtjen e lirisë sa do të tonë të dashur. Shoku Enver, mbaj e kokën nalt. Përgjigju serbes armiqve, ne nuk të tërprojmë. Feste madhe në Kukës. Mirë se ardhët shoku komandant. Mira, burra e gra, leqe e fëmi, kanë ardhur sot të përshneten me udhëheqësin e partisë dhe të popullit. Shoku Enver u foli malësorëve të Kukësit për luftrat heroike të bijve dhe të bijave të tyre që derdhen gjakun për liri, për jetën e re që po lërzon në vendin tonë, për planin madhështor 5-vjeçar dhe detyra që u dalin atyre për forcimin e kauzës së paqes. U foli për mnimin e madhe që na japin popujt sovjetik dhe Stalin i dashur për misin tonë të patyshme. Dita e 8 shtatorit do të nesi dite paharruar për popullin e Kukësit. Mas metingut, një delegacion nga populli vjen për të takuar me shokun Enver. Duke biseduar me fshatarët, shoku Enver u tregon atyre rëndësinë e madhe të forcimit të pushtetit popullor, u flet për zhvillimin e matëshëm të ekonomisë së rrethit tyre dhe i mëson se si ata të përdorin sa më tepër eksperiencën e çmueshme sovjetike. Ata i premtojnë komandantit se do të vijnë të gjitha forcat për t'i kryer me nerë porositë e partisë. Shoku Enver Hoxha vendos kuror mi varret e bive të Kukësit që rënë në luftën nacional shqirimtare. Në varret e 20 dëshmorëve të Kukësit që dhanë jetën për ndërtimin e socializmit, vendosi kuror shoku Mehmet Shehu. Dhe Shkopia pret komandant.
ka takim me të përzemë. Nga mëqelara, nga fshatrat Buzkufirit, nga Ustrenje dhe nga Klenja, të mdhejet e vegjil, kanë zbritur në qytet për të takuar në udhëheqësin e tyre. Kur në njëherë për Shkopia nuk ka parë kaj shumë njerëz sa sot, kur në gjirin e saj ndodhet udhëheqësi i dashur i partisë dhe i popullit. Apro 8 vjetësh, populli i krainave të Peshkopis, ashtu si ai gjithë Shqipëris, merr frym lirisht. Është Zot në shtëpinë e ti, në tokën e ti, në republikën e ti popullore. Tani që ai u be Zot i fateve të ti, po ben mrekullira, po ndërton centrale hidroelektrike, kombinate, fabrika, po hap shkolla, po përmirëson jetën e ti. As një plem tok nuk do të nem pa punu, do të nem pa punu. Si gjithni, do t'i plotsojmë para fatit dhe tyrat në i shtetit dhe do t'i bejmë syt 4 për të mos lem kemb spionit i tis të shkel kufirin atë dhe u ton. Për këte, i kemi dhenë besen partis. Ka bujku për parimtar, piqeri barut. Si këto fjallë të dala nga zemra të këti bujku të Peshkopis, unë i gjuan në gjdo takim që pati shokve në verë me malësor të veriut të Shqipërisë. Takim i përzemë. Si kudo, gjuhë, sëmë fshatarit, shokve në verë edhe këtu bisedoj gjere gjatë rreth problemeve të rretit tyre dhe uzoj ata si të veprojnë në të ardhmë. Qadarët e Peshkopis të gatshëm për realizimin e planit shtetit i propozojnë sekretarit përgjithshëm të partisë Shokut Enver Hoxha për hapje kanalesh, për elektrifikimin e vendit, për zhvillimin e ekonomisë dhe të kulturës së rrethit tyre.